Kanë kaluar 4 ditë që kur komuna e Gostivarit njoftoi për fillimin e asfaltimit të rrugës nga banjica e poshtme deri në banjicën e ipërme. Madje u lutën qytetarët që e frekuentojnë këtë rrugë që të mos dalin pa ndonjë nevojë të madhe me qëllim që punimet të zhvilloheshin pa pengesa. Por nga ajo ditë deri më sot nuk ka asnjë lloj gjurmë nga fillimi i punimeve në terren. Andaj një numër i madhë qytetarës kanë kërkuar në redaksin e TV2 për të pyetur se përse nuk filloj asfaltimi i rrugës që u paralajmrua edhe në përmjet me diumit ton. Pyetum edhe kryetarin e komunës së Gostivarit arben të por arsyën e sakt nuk e di asaj. Thot se projekti të animë është në duart e firmës ndërtimore dhe se nga e hëna duhet të filloj, pasi të kemë përfunduar disa procedura para përgatitora. Kompania e cila duhet të realizon Unë nuk kam informatat sakta, po besoj se ditet në vijim do t'i marim informatat, besoj se prejtë hanës do të filloj me e, realizimin. E, ato e në bas të informatëve që i kam, kanë procedura para pregaditore, qëfar janë ato të tamam, duhet t'a pyt një kompanin, në qëfë se zgabojo është kompania granit që duhet t'a realizohë. Kujtojmë se njoftimi për fillimin e punimeve për asfaltimin e kësaj rruge mori një numër të madh, por kimesh dhe komente lavdëruese për komunën që më në fund projekti që është zvaritur në dërvite për arsyet të paracitjes së sfidave në teren gjatë realizimit në disa pjesë të këti projekti, më në fund do të bëhej dhe qytetarët më nuk do të përbaleshin më vështirësit e për ditë gjatë frekuentimit të kësaj rrugë. E nga në tjetër kishtë edhe qytetarë që ankoeshin se po hapen punime që pengojnë funksionimin normal të komunikacionit pikërisht tani gjatë ardhjes së mërgjimtarve, kur rrugët mbi ngarkohen nga veturat dhe kryohet kaos edhe pa u punua në ndonjë rrugë, e lërëmë kur punohet.